Unë asë i herë nuk jam ullë shkurën e i gjë, pa e parë, pa e parë personaj kryesor, edhe fizikisht, pa i vënë një emër, se është një telash në vetë, vesh emrat e personajë është një telash për mua, të parën ka qenë gjithmonë një telash shumë e madhë. Përles unë, jam në qofë se kam imitu diçka, jam përpjek, kam imitu atë që thuat për Balzakun, që a i bënte, i e shkrimit e personaje, autobiografi, dhe unë, fillova të bëj i e shkrimit e personajeve. E kuptoj. Të personajë kryesor, edhe të dy apo tre personajeve që e shoqërojnë këtë. Pasaj kam pas edhe një teknikë timen, këtu ka ndiku edhe një psikologjika matematike. Që unë gjithmonë kam hartuar një grafik merja personajet kryesore në një anë. Edhe romanet e mi i konsiderohet gjithmonë në formë e një elipsi. Elipsi fillon në një pikë e mbyllet në një pikë tjetër. Edhe e bëja këtë grafik në bazë të koha kur fillon fillimin ngjarën dhe koha kur mbaronin. Edhe rëndisë të gjithë personazhet ku ishte njëri. Dhe dhe se shpesh ndodhë nga që të rëmben aja që shkruan, e shef personazhin tënë tjetë një kosisht me dy vëndën, tre vëndën që është absurditet.